Në shtëpinë e të moshuarve Gjirokastër në parak të festave të fund vitit ka startuar edhe atmosfera për të moshuarit e këtij institucioni. Ditën e sotme në bashkëpunim edhe me stafin drejtuese ata kanë zgjedhur të çelin zyrtarisht Krishtlindjet e vitin e ri, duke zbukuruar ambientin si dhe vendosjen e brendit si një traditë e përvitshme. Ndihemi shumë mirë. Me gjithë të mirat. Jemi shumë të gëzuar se shohim të gjitha të mirat që na vijnë. Po zbukurojmë shtëpinë tonë me plot lule e plot ngjyra. Edhe i kemi bërë dhe një ftesë ministrit të punëve sociale për të na qenë prezent në festën tonë. Na sjell atmosferë, na sjell gëzim, jemi mjaft të kënaqur me drejtuesit e azilës. Ne këtu jemi shumë të kënaqur. Edhe shtëpia është shumë e mirë, shumë e këndshme, edhe personeli kemi shumë të mirë. Jemi ta mëmë si në shtëpi, si kur do ishëm në shtëpi tona. Qytetarve ju uroj gëzuar festat, kërë në harmoni me familjet e tyre, dhe një vit i mbarë. Në shtëpinë të moshuarve shpresa jetës janë të akomoduar 28 banor nga qytetet të ndryshme të vendit.